Prosh ajo farë, a din, si shpje vë, se përvirë, e që, ue, deri më re, o te, Sale, Sale, jo, shmë cigare në autobus, e, o Sofik që më re, mo më cigare në autobus, që ka që me, Që e të bo bre cigare në autobus bre. Gjithë këtë njeri ti po më pit cigare në autobus bre. Pa je normal pa je pit cigare në Po autobus. je normal, po qysh, po qysh, cigare në autobus? Po do të nash Ku tjetë kulturë ti? Nalni bre, nalni. Qa bo? Po jo. Qysh po pit, qysh punon, qysh po pit cigare bre. More dhe A di petate. që- a More di- dhe petate, qysh që ka Ço, po, sigurisht pa, disa i dëm shumë është besa, atë sa le. Kupto, veç, po, veç pak. Veç, Autobus, ja nale, ja. Jo, jo, po ndëgjo. Pi ujë, po ti a je normal. Bari- A je doktor, kallzena e Barileva turist nuk lejon kur më pi cigare në autobus. Në ne, në dy. Nalni her! Prit, veç pak, shëndetësia, në asnjë mënyrë nuk lejon se dami i tymit të tjerëve është shumë më i madh për ata që nuk e pinë se sa për ata që e që pinë. këtë shpëretit se që A kupton? Incidenca. Incidenca, që incidenca e kancereve është shumë e madhe te ata që e pinë duhonin. Lus do në ka qashë, më e të më. Askush që që. është marre, kur i plak të ko me kanë shembull. Askush nuk e din, askush nuk e din që vërtet duhoni e shkakton kancerin, por incidenca është shumë e madhe. Prandaj duhet me pas shumë kujdes. A dini më nalë, jo nëjherë? Po, Po, më nalë, që si më këtë herë? Nalni, qysh më nalë? Nalni një herë, nalni. Veç pak, qysh duhonin në autobus, ke kujdes, lutem. Pse po vërtet? Pse po vërtet? Pse po vërtet? Pse po vërtet? Edhe ti, Pse po vërtet? Jo. Nal për një herë. Po. Edhe ti nal. Po. Edhe ti nal. Ti çka po vërtet? Po urdhna. Unë jam vish të i pështjell. Kur çdrypi poshtë që atëri rrezi. Çka jam se zërë dhe ti? Edhe gjithmonë më keni lot, ju thonë. Mos pini duan. Hani molla, çkrap. Se du me i pyet diçka a, babo Tarabukën. Shemër që mos i Pikë pari, babo, e dim, babo, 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 a? Edhe kemi dëgju. E Darabuka. Unë kam mendu që Tarabuka gjithmonë, a, Alban, Mohamed? Njëjtë është. Njëjta, a? Dialekt. Biber kanë më shumë. Sepse beqyr Albani që është ti, një tjenë tash, po persona? Kemi marrë dialektin anej ka arabie. A ka harabia? Po se ti e ki gjysën anej, Të madhe, po. Mohamed, ti gjysën anej e ki. Pa meti. Ani gjys, ne gjys vize e paska. Po gjysë vize. Jo, po Jordania është Pas Latine fill. absolutisht përveç që e ka pranu Kosovën, është shteti më demokratik, e më i civilizuar, më i realizuar kështu. Ky s'ka Bashkë me ato. gane heq ky bro. Ky s'pas ka gane heq. U përzi për shembull. Jo, ky kanë gja. Lidhje me edukatën. Jo, ky është djalosh i mrekullueshëm. Ha? Po më blen ideve për Në një qenë sa tjerë. Është shifër e madhe devja. Pa, qysh një Ha? Po ky kultivon deva atje. Pa klim, A me klim pa klim? Deve ta jetë diesel me benzin. Dy piqarra. me plen. Me gunga janë, me gunga. A jam i qenë po kall ka vet. E që ke me klim, ku ka klimin? E bishte. A so sa lea je mirë? Jeta në jetë, jo? Jo, është shumë interesant. Ju dy u takut rastësisht një jetë e menduat sepse tarabukat kanë qenë pjesë e muzikës. Po sikur kanë shku, janë kthy, kanë shku, janë kthy dhe ju si grup Babo Tarabuka vërtet i kthyt tarabukat bashkëvrullshëm e bujshëm në botën e muzikës. A kishi bisedu Alban ma herët apo e mendut, si forme të përfituarit material apo të performuarit artistik apo qysh? Na kemi qenë bashkë me Muhametin në shkollë të mesme. Të? Gjimnaz, Në gjimnaz, a? Në gjimnaz në Prishtinë kemi pas profesor Mahmut Feratin. E mamu. Dhe prej aty mandej kemi fillu do të thonë kemi pas një program të shkollës me bo, mandej kemi Shqipni në autobus. Shqipni në autobus. Edhe në autobus, a? Autobus apet. Alban më mirë shu zonën edhe pak aty s'ka lidhje. Po, se çashtu puna. Qua më përstani, se që ashtu a puna. A pja arrit puna. Që për masë. Mas ne, do më thonë, në shkollë të mesme kemi fillu edhe në bord shkollës, drejtori na i marrë tarabukat, na Po, vërtet po, Ja u sekuestroj ka, a? Po, rregullisht, mandej. Që ato na kanë përkrahur shumë edhe shoqënia, edhe profesorat, edhe familja sigurisht ka qenë përkrahja më e madhe të tyre. Edhe bukura se ju futët edhe në botën e muzikës moderne, dhe më thënë, jo vetëm ato popullore dhe orientale, po edhe shumë elemente edhe nga orientalizma ti futët në botën e muzikës moderne. A keni bashkëpunu së fundi me nej rapista, me nej hip-hopista, me nej Dentista. me dentista? Me këngëtar hip hop nuk kemi bashkëpunu për momentin, po besoj që në të ardhmen kemi me pas. Mendoj me thirr Sofin me bo një bashkëpunim. Faktikisht na ka kopju, kjo veç e ka bona na defat. Na thash kemi me padit, kemi vendos me Qa kemi me padit ma shumë të se tre defa që paguj. Unë thash nuk e di. Pa mirë bërë që ata tre, Tre defa, tre defa, tund janë. bon edhe dy tarabuka veç që ta jenë shtrejt. Nëna defat ekzistojnë, bile ju keni prue armë pa leje në Kosovë. Normal, një herë ka- Nëna defat jetë Kosovë. Njerë ka ekzistu nona tani baba. Është pak po baba vëlla. Zbahet. E, Alban, të thët ju hapat e pari pas ki marrë të Mahmuti. Jo, jo, hapat e parë këtë banatore që Në hapat e pari kanë bo qysh të vegjël, do më thonë, masi kanë bo ka 2 vjet. kanë pas ata që të vogël. Unë e përshëndes Mahmut Peratin shumë që se kujtu tash njëri që e dojna shumë krejt, edhe bravo i koft atij që ka, mos të mi ka zbulue, po ju Jo, ka përkrah. Na ka zbulu E di, e di, po ju ka përkrah. Sofi, po njerëzit janë kureshtar. Dy prindrit tu Muhamet janë njoft ku në Kosovë a në Jordani? Maqedoni. A në Maqedoni tash. Edhe Zezën, a? në Zezën, po. Je po më në zezën i Edhe puna që aty jam në Maqedoni. Pastaj keni jetu sa vite në Jordani? Gjatë? ë? 15 vjet. 15 vjet. Jeni kthy në Kosovë? Në Kosovë, po. Po, Sa mirë që të kemi këtu. Nipin ton, djalin ton. Po dhe unë jam me Djali jam. falemnderues. Sa djalë, ky dhe ky djali Ka që që më Ta ku gjetë shkup në Me më sa të janë Nona krejt me me, ka Murati, Muhameti. Qa sa me ka një pyetje. Jordanishtën a ke harru? Jordanishtën a ke harru? Ja, ja, se kom harru. Ja, ja, ja. Ku veshe? A, si gjithëherë. Ku ki mo desh shante? Unë dhëm lajt. Kalani, ku deshem është, ku gjvishem është çështje e brendshme, është Jena po gjeshën brashpet ku për këto ku i desh. është personale. Personale. E, nëse vërtet ju ka pëlqyer, ta dini që unë gjithëherë vishem tek Melodia PX, shtëpia e madhe e modës, doni në dasëm, doni në event, doni në matur, në procesjat, në absolventiat, në red carpet, ku do që të doni e të visheni e t'i përngjani asaj, vishuni në Melodia PX. E, kur jemi tek veshja vërtet, ju të dyja, keni përveç rekuizitave tjera, Muhamet edhe Alban, veshje të veçantë, a bëni, apo s'ka rëndësi, visheni si Zakonisht casual. e kemi prioritet në dasmë ose në ahengje familjare, normal mu vesh bukur kështu si ti që je vesh sot. Për shkak se dasmat janë përgjegjësi pak ma e veçantë edhe pak ma e madhe, kështu që dasma e kemi për obligim mu duk. E ku po shkyhni po të uta? Ku po shkyhni? Dasmor. Këtu kom ron tela. Zotja. Kom ron tela, A, tu veteran në të ke bo. autobus. Edhe Ai mos tani se ty be që ti blena një mi kartë kep, mi kep. Ja ti kepi çto që Nuk ka shumë, ko, pak. Shumë pas kanë shky. A që ja ti kepi, ja ti bleni, po mos tani. Alban, edhe tarabukat ku pi veshni? I dhe shumë këtu, këtu. Këtu, këtu. Ta si vesh, si desh, njëjtë. Vërtet këta, këto instrumente shumë të veçanta. Ku janë prodhu këto, më falni që Këto i kom me prej Egjiptit, bash është me emër personal temen, është me punë dore. Mohamed Al-Kazau. Me grep ka ka Mohamed, Po, po. Mohamed Al-Kazau. Gurt a janë Je. çmushë? A janë çmushë me vlerë gurt? Jo, jo. Sa është Edhe gur, gur të ka po. E, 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 Kishin marrë me gjithë gur mate. E po, mirë shumë. E, ju Alban? Unë këto e kom marrë në, e kom ble faktikisht në Turki, është punim dore, A ke dora? e kom përzgjedh vet. A është i shtrejt? Ja, është Kjo, kjo marru Sa sillet çmimi i tyne? Me dhëmë të Sofisë. e marru. A me dhëmë të Sofisë? Që ne Sa shtatin, sillet çmimi i këtyre më i lartë bi fjala? Se sigurisht edhe këtu ka në çmim në Nu, normal, varet prej... A hen tram me ta? Ë, qysh? Tram, a hen. Në varet, normal, kjo dikun ka kostën rreth 500 euro. 500 euro. Edhe 1000, 1500 që se këtë ky me Me që gure. diçka na një pyetje sa pra po. Po. Fal, Gjolian. Se darsma sene të jero, apo keni ndonjëherë probleme me gisht, apo jo dhomin? Jo. Duarzat më Ha? interesin. Po dështë shoh, apo dërnaj pomad, diçka më ekstra ma. I kanë ushtru në i pomad. Pa u sjell ti rreth dhe pomadave rreth. Rreth e shkuar. Edhe pa ta hup këtu, se nuk e le ky. Ali na e vesh pa vetë një ritmë, ajde çat pyetën se këtë. Po çka po? Po Edhe çka? bagazhin e Që këta kum blen në Kinë, është prodhim i fundit. Ky udhëtim i bukur i Odeonit me Barileva turist nuk shkon pa ritmin tuaj. Ja, nuk shkon. Çka çka doni me na ekzekutu që tash? Po kemi një këngë që quhet Habibi, special për Sofinë. kena. Habibi çka i bjen tash? Kush Habibi, kush Habibi? Ja, e. Habibi, Habibi, ha? E dashur. E dashur. Sofisa, Sofisa. Fal, fal, fal. Rus teme. Non stem ti e dashur, a? Jo lëshëm, albal. Jo, mos mos e kthe shpinën. Ja, pasha. Murat. Na una madenkina, na una madenkina, ti si e thje. Po qëre madenkina që shedojnë. Po ty të mbrojtë në Të mbrojtë fort. Mohamed, graja, Felip. Ej, Mohamed edhe Alban se po du më ju lon lirshëm, grahnja, jo Sofis, muzikës.